오시죠. 네, 그 유다 백인인데? Kush është për një kafe turke? Në shtëpisë Big Brother dhe të shohim pastaj se cili do të jetë vazhdimi i lojës së saj, me siguri shumë interesant. Pas biletës së fatit që sonte hapi këtu në studio dhe riktheu edhe një herë si konkurrente me fuqi të plot brenda shtëpisë. Ka publicitet, rikthehemi pas pak me një surprizë të madhe për banorët. Qëndroni me ne.